24 gusht 1983, një fëmijë porsalindur ishte lënë në shkallët e një ndërtese në rrugën Lazare Vicena në Beograd. Poshtë një 10 ditëshe u gjet aty nga dy gra, 60 respektivisht 40 vjeçare, të cilat e dërgua në jetimorën e qytetit. Nadja, si që avu në emri në jetimore, qëndroj aty vetëm një vit, pasi që më 23 gusht ajo u adoptua nga një çift serb, Mirjana dhe Angel Kočosević, që jetonin në Zürich të Zvicrës. Mirjana dhe Angelko vendosën që vajzën e adoptuar ta pagëzonin me emrin Jelena. Kur Jelena mbushi 12 vjet, ajo do të kuptonte se Mirjana dhe Angelko nuk ishin prindrit e saj të vërtit. Megjithatë, ky lajm nuk e kishte tronditur shumë, pasi Jelena thot për Kiksin se gjithmonë e ka ndier që prindrit që e rritën e u kujdesën për të nuk ishin nëna dhe babai biologjik. Më 12 vjet unë e kam kuptuar nga prindërit e mi birësues. Ata më kanë thënë se babi im nuk ka mundur të ketë fëmijë, ka qenë steril dhe që do të donin ta kenë një fëmijë, të cilit nuk i diheshin prindërit e që në këtë rast kam qenë unë. Pastaj ata më kanë birësuar mua. Unë disi e kam parashikuar që jam e adaptuar dhe nuk kam qenë atë shumë e shokuar kur e kam kuptuar, për shkak se si fëmijë njeriu e ndjen që ata nuk janë prindërit e vërtet, fatkeqësisht. Jelena kishte gjetur mbështetje të nëna e saj birësuese, e cila i kishte thënë se do t'i rinte krah për ta gjetur nënën e saj biologjike. Sidoqoftë, ajo që në atë kohë i kishte vënë vetes një premtim se kërkimin për prindrit e vërtet do ta bëj vetë, pasi t'i mbush të 18-at. Kërkimet ajo i nisi në Serbi. Por pas sukses, pasi që në dokumentët që ja kishin ofruar prindrit birësues dhe që kishte gjetur vetë, mungonin shumë të dhëna, vendlindja dhe informacionet për prindrit e saj. Shpresa se do t'i gjente prindrit e vërtet, Jelenës ju ringjall në moshën 33 vjeçare, kur ajo kishte dëgjuar për një test të ADN-s, i cili thuhet se nxjerr shumë të dhëna për prejardhjen. Ndonëse nuk ishte shokuar kur e kishte marrë lajmin se është e birësuar, Jelena u shokua kur e pa rezultatin e këtij testi. Para disa viteve përmes një të njohure e kam kuptuar çështjen e priardhjes dhe e bëra ADN-n dhe pastaj u shokova shumë kur e kuptova që nuk kam lidhje me serbët, por unë jam shqiptare e Kosovës, sipas gjasave nga Gjilani. Për ta verifikuar vërtetësinë e këtij testi, ajo do të testonte edhe familjen e saj, ku rezultatet tregojnë se bashkëshorti i saj ishte serb, ndërsa vajzat rezultuan të jenë gjysmë serbe dhe gjysmë shqiptare. Duke pasur pak të dhëna në duar, Jelena filloi të gjurmoj për dëshmi të reja që do ta lidhnin atë me Kosovën, dhe këtë e gjeti në trupin e saj, i cili është nishani i vaksinës, të cilin e ka në parakra. Si pasaj, aso kohë vaksinat e tila në Serbi të porsalindurve u jepëshin në krah, dërsa në Kosovë në para krah. Lajmin që e tronditi, Jelena i tha Kiksit se nuk e ndau me prindrit e saj birësues, të cilët tani janë 90 dhe 82 vjeç, pasi që ka frikë se ky informacion mund të ndikoj në shëndetin e tyre. Rezultatet e testit që bëri Jelena dhe informacioneve që grumbulloi tash e 6 vjet, gushtuan pistën e kërkimeve në dy mbiemra, Bunjaku dhe Hasani, në Desivojc të Kamenicës. Në këtë fshat, ajo kishte dërguar disa herë njerëz, të cilët i kishte paguar për të mbledhur informacione, por askush nuk ishte gjetur asgjë. Një pistë tjetër që mund ta dërgoj Jelenën te familja e saj biologjike, ka të bëj me gjenet e saj. Njëra nga veshkat e saj është e zhvendosur në fshikzën e urinës, gjë e cila, sipas doktorëve në Zvicër, është deformim gjenetik dhe e trashëguar. Jelena, e cila sot është 40 vjeçare dhe nën e dy vajzave, ndëron shumë që një ditë të takohet me familjen e saj të vërtet. Me gjithë qejf do të njëja familjen time të vërtet, unë veç dua të di kush janë ata. Nuk është që dua të ndërhyj në jetë më shumë. Dua t'i njoftoj dhe të shohim a shkon kjo për të dyja palët, edhe për mua, edhe për këta.